Shqipëria është i vetmi vend në Ballkan, por dhe Europë që ende nuk ka vlerësuar zyrtarisht një minimum jetik të popullsisë. Në këtë kushte, avokati i popullit në bashkëpunim me zyrën e programit të Kombeve të Bashkuara për zhvillim në Shqipëri kanë kryer një studim për minimumin jetik në Shqipëri. Në këtë studim theksohet se minimumi jetik në vendin ton për vitin 2019 është parafërsisht 17.875 lekë. Kjo vlerë është 9.9% më e lartë se sa pensioni minimal për zonat urbane, 37% më e lartë ose rreth 3 herë se sa ndihma ekonomike. Në anketën e bërë për të ardhurat dhe nivelin e jetesës publikuar nga Instat, treguesi i rrezikut për të qenë i varfër në Shqipëri në vitin 2019 është 23%. Raporti i Bankës Botërore për vitin 2020 thekson se Shqipëria ka nivelin më të madh të varfërisë në Ballkanin Perëndimor, rreth 1/3 e njerëzve të saj jetojnë me më pak se 5.5 dollar në ditë. Dhe për diskutuar më shumë rreth kësaj çështje, do të lidhemi tani me ekspertin e ekonomisë Mateo Spaho. Zoti Spaho, mirëmëngjes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Pse Shqipëria nuk ka ende një vlerësim zyrtar për minimumin jetik? Çfarë pengon atë? Normalisht, po të kishim një rezultat të njohur nga institucionet shtetërore, pra i certifikuar, do të kërkoj një shkallë e dytë ndërhyrjes, pra si këtë minimum jetik ta zbusim dhe si të rrisim një përqindje sa më të lartë të popullsisë ta çonim për tek këtë minimum jetik. Pas minimumit jetik që ndrojnë në ato që janë standardet minimale me cilën popullsia duhet jetojë. Dhe natyrisht në momentet kur një pjesë e mirë e shqiptarëve janë nën këtë minimum jetik, dhe një pjesë tjetër janë vetëm pak më sipër në raport me këtë minimum jetik, kjo do të ishte një faturë financiare jo e vogël për qeveritë shqiptare, por dhe në sensin tjetër është edhe çështje prioritetesh. Nëse një qeveri mendon se mundet të uli varfërinë duke rritur ato që janë elementet asistencës sociale, ose në metodat të tjera, për shëmbull duke bashkëpunuar me privatin, me partneritete publike private, ose me elementet të tjera të përdorimit të buxhetit të shtetit. Por, normalisht, i bëhet bisht, le të themi këtu, kështu krijimin të minimumit jetik, ose studimit zyrtar të minimumit jetik dhe pranimit vjetor, vit pas viti, për ditësimit të ti, pikërisht sepse do këtë kërkoheshin atëherë me të drejtë nga një pjesë e mirë e popullsisë dhe nga gjitha organizatat e tjera, jo qeveritare, se çfarë do të bëhet konkretisht për ta reduktuar vit pas viti përqindjen e popullsisë që jeton poshtë të minimumi etik. Do doja të kujtoja që studimet janë në gjitha vendet e Europës dhe në pjesë më të madhe të tyre përvicohen vit pas viti, në vendet e tjera një në 2 ose 3 vjet. Por gjithsesi, shifrat mund të jenë në fakt edhe më të ulta në raport me Shqipërinë. Dhe kjo gjë tregon se të jesh i varfër në Shqipëri është shumë e rëndë në raport me vendet e tjera. Më lejoni të sqaroj një gjë. Në Maqedoni, minimumi jetik është vendosur në 97-98 euro, që është shumë pak se 120-150 euro që e ka Shqipëria. Pikërisht sepse ato që janë furnizimet me ujë, me energji elektrike, me ushqimet e sportës, le të themi kështu, kanë kosto më të ulët në raport me Shqipërinë. Pra, që këtu e kemi problemin e parë. Pra, çfarë mund të bëjë shteti është pikërisht që ato që janë faturat që varen nga kompani shtetërore, pra usilës kanë shumë e janë më të fryra në raport me vendet e tjera. Vetëm pak pa kaluar te kjo pika tjetër. Për të ndalur pse ne nuk e kemi ende këtë përcaktimin e minimumit jetik, e cila ndihmon, siç e tha dhe ju, çdo qeveri për të bërë edhe planifikimin për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Çfarë ndodh nëse ne e kemi të përcaktuar këtë minimum jetik? Duhet rritur ndihma ekonomike apo duhet rritur paga minimale apo domethënë çfarë është e lidhur me këtë minimum jetik, me përcaktimin e saj? Kjo do të detyronte institucionet shtetërore të merrin një sër masash, duke filluar nga elementi i pagës minimale, duke vijuar pastaj me ato që thash pak përpara, me kostot për stresat në nevojë, që lidhen me energjinë elektrike, me ujin e pishëm,
të cilat duhet jenë të drejta minimale për qytetarët, sidomos në vitin 2021, pa haruar me ndërhyrjet përsa i përket shëndetit, të cilat le të themi kështu në Shqipëri në teori shëndeti është falas, por në praktik është shumë i kushtueshëm. Dhe kujdesi shëndetësor dhe në ditën kohë edhe një sër masash të tjera që ka lidhje me pagesën e papunësisë, me asistenca sociale dhe me një sër kursesh dhe trajnimesh që sot u bëhen për rriaftësinë profesional të individëve. Edhe pra është një welfare state, ta themi kështu, pra është një sër masash për zbutjen e varfërisë që duhen marrë, por që kanë kosto jetë të vogël nëse merren së bashku, por gjithsesi le të themi kështu do t'i bëni mirë një pjesë të madhe të popullsisë shqiptare. Dhe nga ana tjetër, le të themi kështu që janë edhe masa këto të cilat nuk lejojnë mundësi të mëdha korrupsioni, ndryshe nga masat të tjera. Kështu që le të themi kështu kush është lart të merr vendimet, është më i prirur të marrë masat të tjera dhe jo këto. Po, ne gjithmonë kur shohim raportet ndërkombëtare, shohim se Banka Botërore e mat për shembull nivelin e varfërisë në Shqipëri me të ardhurat 5.5 dollar për frym. Pra dhe ne jemi ndër vendet më të varfra, edhe pse në fakt vitin që shkoi kishim rënjen më të ulët ekonomike nga vendet e tjera. Po mbi çfarë baze i kryejnë sot studimet qeverit sot apo dje apo qeverit e Shqipërisë luftën kundër varfërisë apo për zhvillimin ekonomik apo për të ardhur në ndim qytetarëve të vendit të tyre? Cila është baza mbi cilën ata krijojnë politikat apo planet apo? Kjo është pyetje e bukur dhe duhet i pyesim në fakt, sepse nuk janë këto të dhëna ato që merren parasysh për reduktimin e varfërisë. Dhe çfarë na mungon historikisht në Shqipëri është jo fillimi i projekteve, por llogaridhënia se si kanë vazhduar ose si kanë përfunduar këto projekte të ndërhyrjeve qeveritare. E thënë ndryshe, çfarë rezultate kanë dhënë. Pra, shpesher dhe në kronika televizive shikojmë fillimin e projekteve me batare të madhe, por nuk shikojmë si ka përfunduar dhe çfarë rezultate kanë dhënë këto projekte në reduktimin e varfërisë. Kujdes, nuk është se nuk ka patur rezultate Shqipëria në reduktimin e varfërisë në të kaluarën. Do doja të kujtoja që njësër masash të konkorduara midis Qeverisë Shqiptare dhe Bankës Botërore midis vitit 2003 dhe në vitin 2008, kanë gjenë nga varfëria rreth 600.000 shqiptarë. Por ato masa të konkorduara kanë qenë transparente, që ata janë marrë dhe kanë dhënë rezultatet e tyre. Dhe kishin lidhje me liberalizimin e tregjeve, me rritjen e nivelit të konkurencës dhe me zvogëlimin e barierave burokratike të ECJ-keve midis administratës dhe qytetarit për rritjen ekonomike dhe për rritjen e biznesit. Dhe kjo solli rezultate. Por sot ne nuk kemi një strategji të qartë të aprovuar nga qeveria shqiptare për zvogëlimin e varfërisë. Dhe nuk kemi objektiva se ku do të shkojmë. Dhe si përpasoj, kjo tregues e 5.5 dollarshit në Shqipëri është më lartë në raport me gjitha vendet e tjera. Nëse marrim prodhimin e brendshëm bruto për person në Shqipëri, ai është ndjetër në 15% më i ulët në raport me Maqedoninë dhe pak më i ulët në raport me Serbinë. Por po të shikojmë popullsinë që jeton me më pak se 5.5 dollar në ditë, në Serbi dhe Maqedoni është sa gjysma e Shqipërisë. Gjë që do të thotë që shpërndarja e të ardhurave aty është le të themi kështu më e drejtë ose është më e barabartë. Ndërkohë që në Shqipëri mungesa le të themi kështu e fondeve për shtresat e ulta është shumë e ndjeshme. Pra, e thëmë ndryshe, kush ka marrë rritjen ekonomike, ka qenë një shtres, le të themi kështu, që nuk mundet të quhet si majoritar në shoqërinë shqiptare, por kanë qenë shtresa të pakta dhe të vogla. Ndërkohë që një pjesë jo e vogël e popullsisë ka vazhduar të jetoj në po atë varfëri këtu e shumë vite. Dhe nuk kanë ndjerë, le të themi kështu, rritje ekonomike në xhepin e vetë. Jo vetëm, por po të shikojmë edhe që shteti shqiptar në mënyrën se si mbledh të ardhurat e veta, takson, le të themi shumë me taksa indirekte konsumin, dhe konsumin minimal duhet ta bëjnë dhe të varfrit, jo vetëm të pasur. Atëre mund të shikojmë që presioni taksave mbi ta në mënyrë indirekte është shumë i lartë në raport me vendet e tjera. 20% tatimin mbi vlerën e shtuar, faturat përse përket energjisë elektrike dhe ujë të pishën shumë më të larta në raport me vendet që na rrethojnë.
e bëjnë jetën për ata që janë të varfër edhe më të kushtueshme për garantimin e standardeve minimale. Dhe mungesa e skemave të ndihmës për energjinë elektrike, sot një qytetar shqiptar nëse nuk ka të ardhura minimale për paguar energjinë elektrike nuk ka fare korrent. Dhe kjo gjë e bën të pamundur arsimimin për fëmijët e tij, e bën të pamundur ngrohjen e dimër. Pra, nuk kemi një standard minimal që edhe pa paguar, shteti shqiptar të ofron një minimum për të mbajtur ndezur dritën e dhomës ose një minimum për të mbijetuar. Pra janë disa standarde të mirëqenies sociale që Shqipëria nuk i ka. Nëse ajo do t'i adoptonte, do të kishte padyshim kosto për buxhetin e shtetit, por do ishin edhe të ardhurat nga buxheti i shtetit dhe të ardhura më të pakta në shpenzim përse e përket shëndetësisë dhe kostove për shëndetësisë. Por do rritet edhe konsumi. Për mbarimin e kriminalitetit që shpeshherë krijohet dhe formohet nga varfëria, një rritje minimale konsumit dhe gjithë elementet e tjera që do t'i riktheshin pozitivisht shoqërisë shqiptare. Fatkesish këto masa nuk janë marrë dhe kjo gjë shpegohet qartazi dhe ka pasoja të qarta edhe në ritmin të pakrahasueshëm që shqiptarët kanë në emigrim nga shtetit në raport me vendet që na rrethojnë. Faleminderit shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Faleminderit shumë.